Sapo e dëgjon vajtimin, Osokuka ngre në alarm trimat e tij dhe u vihet në ndjekje cubit Vulo dhe ndjekësve të tij. Vriten dy cuba, të tjerët arrijnë të largohen, por në radhët e trimave të Osokukës mungon Kerni Gili. Ai po bën duel me një cub malazias. Djersë e gjak zu me u kullu, por s'zu asnjeni me u ligshtu, mu ma fort erdh u tërbu. Ashtu atëherë ata dy trimat shpejt ka dora si vetima, të rrept ka e sjellmja si rrufeja merrshin tur me fuqi të reja, tu e tërfullu e tu kërcnu shkumë e gjak prej gojës tu shku, kur ja beqin atë fushore Osokuka rrfe mizore. Oson Kerni kur e pa, disi marrë atëherë ra tek ende s'kish pre armikun, prandej çon të mpreh çelikun. Dhe e sjell me kaq furi që të kish ndesh në cub malit zi, fill për gjysëm që tu e pre, por jetë gjatë cubi kish le. Kur taganat janë zatet, fort shunglloj vranin e shkret, edhe u këputën dy për mjedisi, si të kenë qenë dy krandelisi. Jam ndërmjet! Atëherë vikati, Osokuka dhe ndej gati. Trima! Mjaft paski luftu, diku veç nuk ka qenë shkru. Zuni Osi atëherë më thanë, diku shkru veç nuk ka kanë njani tjetrin dek me lanë. Pra ti cubi malit zi, prej kamt e dredhon shpi. E thuj nanës e nuses re, për një paç tikun në atë dhe, se për s'dyti sot kele. Jam tu të falë po në këtë ditë sotit, po këtë fjalë shokve mua thuj, të mos ju rrej ai cari uj se sundon mi ne kurrë nika, për pambet Shqipnia në qika. Ndoshta të ndam, ne jemi ndër veti, po kur ne të na lyp mbreti, po kur shkjaut na ngas në vend parve, për këtë besë fara shqiptarve, turk e kështen merr vesh, kur djalë, kanë mu gjetun në këtë mi fjalë. Kështu tha Osja. Atëherë Jovani një as dy ma nuk ja bani, po s'ja lidhën varrët e shtatit, rroku pushkën e u nis shpatit. U nis shpatit për Cetin, e Osokuka për Vranin. Për Vranin ku këndon Dezana, ke bje dielli e ke merhana, Osokuk nuk ban ma nana, as në begler, as në kapitana. Qëndresa e trimave të Osokukës ka shqetësuar Knjaz Nikollën. Plani i tij ekspansionist me anën e cubave të dërguar në Vranin vështirësohet prej një shkodrani. Knjaz Nikolla mbledh në Cetinë krerët e Malit të Zi, të cilëve u zbulon qëllimet ndaj tokave shqiptare. Cubat vet i paçën ndërsy të zezën Vranin për me mësy vrasje e pre, mos me janë dal, se Moskovi e ka pleqnu shqiptarin dhe me na lshu në Rozofat e në kish Deçane ku do të mbrri magja serbiane, kujtoj keq s'na kishte ra. Por që tash, mbasi ka zanë atë Vranin ky burrë shkodran, nuk po di se ka t'ja mbaj, drusë më ka mbet për sot u zdaj, se i pushtoj tokët e shqiptarit se kam pas fjalën e carit. Kapedan Mirkoja e merr fjalën pas Knjaz Nikollës. Ai propozon rekrutimin me para të shqiptarëve. Vendoset të ndërhyjë ushtria malaziase në tokat shqiptare. Poeti i drejtohet zanës së shqiptarëve. Atëherë Knjazi Malit Zi merr u thot, Sokolat mi, Bini pra në Vranin me ushtri, me sa duni ushtarë të ri, por Vraninën ma pushtoni, ose s'kryt po m'ja shkurtoni, sa përfitme për nga të resa m'leni mu, përse qe besa me pak pare tu gërga, atë e biru kam me da. Se Serbia e Cernogora kanë mu gjetun dora dora me Greqi e me Bullgari, si në Moskova është ba pleqni. Por Vraninën ma pushtoni, ose s'kryt m'ja shkurtoni, foli knjazi e krent u ndan. Deh moj zanë, pash atë kroje, pash currilat nëpër proje, pash bilbilat e pranverës, e pash t'amlit fllaterës, e pradvos që bje prej qielli, e pash lule trëndafile, deh më kallëzon, A po të vjen keq se ndau knjazi sot ndër pleq një ushtri në Vranin me çu, ose s'kryt për m'ja shkurtu? Oh, mu mu këputshin fletë e krave, mu mu shofshin kangë e valle, kangë e valle dhe zavalle, m'ja të rudina të buta për mjedis mu plas lahuta, në paça dhimba kur një grim pse po i pritet ose s'kryt, pse po i erren të dy sytë. Por më lëngon mu shpirti e zemra, shtati ndridhet der tek themra, ke po ndjej unë kop të ri që i ka mbet sot Malit Zi, për me nda të mjerën Shqipni, ku kanë le, ku janë përkundun, prej ka shekllin e kanë tundin burri Leka e Kastriota, para cilëve shuhet e bota. E shqiptarët po si t'hutu, me dur n'hi rrinë tuj shiku, Thu një men qiella e ka nda rob me ndenjun këta nën shkja. Mallku qoftë ai që në Shqipni. Qoftë mallku po plak ai ri që për mbret e për liri s'çohet sot me armë mizore, s'lidhet sot me besë arbnore për me dhanë ma para jetën, për me shkri ma para veten, se me ra fisi shqiptarit të thojt pangishëm të gospodarit, o zotnijt e shqiptarisë, o ju krenat e malësisë, pash atë zot E atë emër tuj, mos lakmoni pare suj, kini n'mend, për ju detyra, sa shmbem kam dhe gjuhët e huja, por me atë fe që kem prej qiellit, por me të bardhën dritë të ungjillit, mbrend dashninë m'ua ndez shqiptarëve, për ka gjuha e vendit parëve, që Shqipnia t'jetë e vetit, që shqiptarët i shërbejnë mbretit, mos të dhimet gjaja as jeta, po të vdesin si Oso Kuka, gjashtu i vdek Helnato Suka. Vdekja Në garnizonin e vogël të Vraninës, Oso Kuka po mendon për një ëndërr që ka parë një natë më parë. Hije vdekjeje, lugetër e zjarr. Pasi ha darkën me trimat e vet, sipas një zakoni pagan, kërkon t'ia interpretojnë shpatullën e bagëtisë që ishte ngrënë atë darkë. Shpatulla parashikon luftë. Tu kris pushka pa ja da, tu korr vdekja krena në shkja, thu se shndritshin n'qiell dy diella, n'anë prej t'lemit u kuq qiella. Kur pa mrika djemt sharru me marrë frymë cilët kishin harru, aman zot se ç'u tërbu orët nxurr ai të Karadakut, nxurr tagan të ndryshkun prej gjakut e tuj brit porsiari, mrena sokola të Malit Zi, i ra vaut porsi duhia e mbas tij gjithë ushtria. A ka dalë bre zogi shkinës, krisi Osja në Curr të Vraninës, Se ke dalu në vat pa va, se në Lokzan është jetura, edhe në kamb atëherë u çu me tagan n'dorë shtrëngu, fillem ta orish tuj shku. E moj zan po t'ishin ndeshun ata burra të kërleshun, që ma të fort nuk i ban shkina, që ma të rreptë s'i ban Turkina, ndoshta zot në rrusë kish Vranina, por në qiell ndryshe gëndonte shkrola, pse pa u ndeshun këta sokola, briti të madhe Preng Markola, Dredho Oso në xhebahane. E atëherë drodh Oso Kuka tu ngjit përpjetë ka suka. Po vallë Osja ku do të jetë? Oso Kuka mos ka met në xhebahane kazatet, kazatet në atë kullë barotit, Ku ka ba emnin e Zotit se për gjallë nuk ka me lëshu, shokët e vet për pa i pagu, 30 vramë e 10 shitu. Kur pa shjau se pushka meni, si ka vau, si ka liqeni, e se mbet kish Oso Kuka më tjerë të vramë për jashtë se ke suka, në xhebahane u turrë atëherë, 100 vetë kërcyn kun pullazit, ma të përmendun ka trimnia, që ngjitëm i frëngjia, por ka gjobën shpia e thyme, krisi Osja të boci ulani den setin, i vojti zani, a ka dal! Nikollë të dhaftë zoti, pse këtu i thonë Osa Baroti, se s'ke pa shqiptar me sy, se djeg veten edhe ty, edhe zjarr i dha Barotit aman Falë i qofshim Zotit, kur ka dhanin zjarr Barotit, se ç'asht dridh Vraninë e shkretë, se ç'asht hedh kulla përpjetë, qepra, tjegla, gurë e trena, kambe, trupën, krah e krena, hije tym e flakë e shkëndia, shi denviri i hodh duhia.